Partia Shqipëria Bëhet ka ndërmarrë hapin e parë zyrtar drejt një referendumi kombëtar duke synuar shfuqizimin e dy ligjeve që sipas saj prekin interesin publik, ligjin për investitorët strategjikë dhe të ashtuquajturën Paketa e Maleve. Kreu i kësaj force politike, Adriatik Lapaj, është paraqitur në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të dorëzuar kërkesën dhe për të marrë formularët e nevojshëm për nisjen e procesit të mbledhjes së firmave. Sipas tij, nisma synon të aktivizojë qytetarë në një proces të drejtpërdrejtë vendimmarrës për dy ligje që ai konsideron problematik. Sot jemi këtu përpara KQZ-së për të depozituar dy kërkesa në lidhje me dy ligje të cilat dukshëm po i bëjnë dëm interesit publik dhe atdheut. Bëhet fjalë për ligjin për paketën e maleve dhe ligjin për investimet strategjike. Dy ligje mbi të cilat po justifikohet marrja dhe vjedhja e pronës së qytetarëve të këtij vendi, tashmë do të përballen me një proces për mbledhjen e 50.000 firmave për secilin prej ligjeve për ta çuar vendin në një proces referendar, pra në një referendum kombëtar. Sipas afateve të parashikuara, nëse procesi i mbledhjes së firmave ecën pa pengesa, referendumi mund të zhvillohet në vjeshtën e vitit të ardhshëm. Procesi referendar për shkak të paracaktimeve që X muaj para zgjedhjeve dhe pas zgjedhjeve nuk mund të mbahet referendum, parë dhe zgjedhjet që po vijnë, i bie që nëse gjithçka do të shkojë në rregull do të mbahet në vjeshtën e vitit tjetër. Kështu që procesi i mbledhjes së firmave do të jetë një proces gradual. Ne urojmë që firmat jo 50.000 për çdo projektligj, në total janë 100.000 firma, me thënë drejtën, por ne mendojmë që do duhet të mblidhen shumë më shumë dhe qytetarët do duhet të angazhohen nga çdo cep i vendit. Kushtetuta e Shqipërisë në nenin 150 i jep të drejtën qytetarëve të kërkojnë referendum për shfuqizimin e një ligji përmes të paktën 50.000 firmave të shtetasve me të drejtë vote. Kjo e fundit mund të ushtrohet gjithashtu edhe nga Kuvendi ose Këshilli i Ministrave në raste të caktuara. Procesi i nisur nga Shqipëria Bëhet pritet të kalojë në disa faza verifikimi dhe administrimi nga institucionet zgjedhore përpara se të vendoset nëse do të kualifikohet për votim popullor.